besoj një institucion publik. E kam detyrë kushtetuese. Vij dhe të kontrolloj si po zbaton ti ligjin. Po kush je ti që më ke nxjerrë mua policët përpara? Kush? Ma thuaj. Kush? Në cilin ligj të thuhet ty që polici pengon deputetin të një institucion? Po, dëgjoj. Atëherë, unë jam përfaqësues i policisë. Unë jam deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Shumë mirë. E kam me ligj, statusi ligji për statusin e deputetit, aksesoj pa njoftim çdo institucion publik. Nuk ja u mohon kush të drejtë. Atëherë pse nuk e bën? Pse nuk e bën këto përpara? Çfarë do ky zotëria këtu para meje? Që më pengon mua komunikimin me ty. Po flas me njëri, po flas një ta them unë kush është. Kush? Ma thuaj. Kush? Në cilin ligj të thuhet ty që polici pengon deputetin të një institucion? Po, dëgjoj. Atëherë, unë jam përfaqësues i policisë. Unë jam deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Shumë mirë. E kam me ligj, statusi ligji për statusin e deputetit, aksesoj pa njoftim çdo institucion publik. Nuk ja u mohon kush të drejtë. Atëherë pse nuk e bën këto përpara? Pse nuk e bën këto përpara? Çfarë do ky zotëria këtu para meje? Që më pengon mua komunikimin me ty. Po flas me njëri, po flas njëkohësisht me ty. Më thuaj ky pse më pengon komunikimin me ty?